Në shta njerës që në të involvu në këtë rast, sepse këtu kemë një reagim të federatës, kemë një reagim të... Lulli, të atë. Kryetarit, po Lulli. Nuk e di që Amir Ramani ka shprej diçka. Jo, këtu... kapiteni nuk ka shprej asgjë. Kjo është vetëm një skandal i radhës, do me thonë, tash më jemi mësu me këtu. Fillimisht këtu pami janë... Nuk e di që ka lyp kryetarit i fëgërupit në fush, me badge, me akreditime. Do me thonë, këto gjera janë ashkallojnë pak SB-in, fitoren, edhe... Thjesht nuk kam ndonjë koment, sepse jemi mësu më gjdo jaftë kemi kësi... Kësi gjona kështu që të flasim për futbol, sepse nuk e di që ka... Po bëhen si të zakonshme këto gramas? Ai, me qenë se jemi këtu, besoj që edhe ti pajtohesh që po. Okej, Blendi?